Përshëndetje të gjithëve. Dua ta nis këtë komunikim me ju me një lajm frymëzues. 2268 mjek, infermier, farmacist, ekspert të shëndetit publik, student të mjekësisë janë përgjigjur thirrjes së Ministrisë Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale për t'u bashkuar frontit të luftës kundër Covidit. Kam një falënderim nga zemra për profesor Dimitër Krajën, i shefi shërbimit infektiv në QSUT, doktor Sokola Gollin, mjek anestezist reanimator, doktor Mihal Kërçin, mjek anestezist reanimator, doktor Roland Xhaxhon, mjek anestezist reanimator, të cilët së bashku me inxhinierët mjekësor Piro Kushi dhe Aziz Toska ju përgjigjen me një herë thirrjes sonë dhe sot janë duke ofruar shërbimin e tyre të vyer në përballje me koronavirusin e ri. Në pamundësi për t'i përmendur të gjithë, dua të falenderoj nga zemra secilin prej tyre që po japin një dorë sistemit shëndetësor në këto momente në përballjen e vështirë me COVID-19. Jemi duke punuar në çdo sekondë për të koordinuar përfshirjen dhe angazhimin e tyre, në mbështetje të kolegëve që prej kohësh tashmë janë në gatishmëri maksimale në këtë emergjencë mjekësore në të cilën ndodhemi. Ndaj kam angazhuar dhe kam caktuar doktor Krenar Lilën, mjek reanimator në QSUT, si koordinator përgjegjës për organizimin e punës së shërbimit të anestezisë reanimacionit në të gjithë strukturat spitalore shëndetësore, të cilat do të trajtojnë personat me infeksionin e shkaktuar nga COVID-19. Kam caktuar profesor Arben Gjatën, koordinator përgjegjës për organizimin dhe administrimin e burimeve njerëzore në shkallë vendi, atyre ekzistuese dhe të gjithë vullnetarëve të cilët kanë shprehur vullnetin për të kontribuar në këto moment. Jo vetëm për të angazhuar në hartëzimin e të gjithë burimeve njerëzore apo atyre vullnetarëve, por gjithashtu dhe për të kryer një seri trajnime shumë të nevojshme në aspektet e përballimit të infeksionit COVID-19. Por nga ana tjetër, dua të ndaj me ju edhe dy konsiderata të tjera. Kam një thirrje për të gjithë ju qytetarë. Ju lutem, le të bëhemi të gjithë bashkë pjesë e zgjidhjes. Ndani me stafet mjekësore çdo informacion në lidhje me lëvizjet apo kontaktet që ju keni patur. Kjo është thelbësore për të mbrojtur stafet tona mjekësore. Kështu ju alehtësoni punën atyre dhe jo vetëm stafeve mjekësore në spitale, po edhe shumë epidemiologëve, infermierëve, mjekëve, të cilët në këtë orë janë duke punuar me vetmohim në shërbimin tuaj. Dhe në fund dua të shpreh një falënderim për zemrën. Mirënjohje pa kufi, veçanërisht për mjekët dhe infermierët e shërbimit infektiv në spitalin Nën Tereza, ato në spitalin Shef Qendrozhi, pra gjithë mjekët dhe infermierët në këtë spital, urgjencën kombëtare, ekspertët e Institutit të Shëndetit Publik, laborantët, farmacistët që po punojnë pa u ndalur në të gjithë sistemin shëndetësor dhe ato gjithashtu jo publik. Punojësit e shërbimit në të gjithë spitalet e vendit dhe gjithashtu dhe në qendrat shëndetësore. Jeni duke bërë një punë të jashtëzakonshme. Forca, forca, forca. Së bashku do t'ja dalim.